ka përfunduar në Shkodër, Benet Beci, i Parti Socialiste, po kryeson në kryeqendrën e Veriut ndaj kandidatit dhe kryetarit në detyrë të bashkisë Bardhës Pahia nga Bashk Fitojmë. Ne do të kthehemi në kryeqytet në këto momente, është kolegja jonë Enxhi Musaj, e cila do të na raportoj në këto momente nga një prej qendrave të numrimit në kryeqytet. Mirëmëngjes Enxhi, si po shkon procesi i numrimit në Tiranë ku deri tani prin me një diferencë të madhe Erion Velia i Partisë Socialiste? Mirëmëngjes Nertil, ndodhem në KZZ numër 30, aty ku po vjon në fakt procesi numërimit të votave. Deri tani janë numëruar në KZZ 30 pranë shkollës 1 maj 40 kuti, ndërkohë që kanë mbetur ende 52 kuti të tjera për të numëruar. Por për të mësuar më shumë informacion se si po shkon dhe si po vjon procesi numërimit të votave në KZZ numër 30, aty ku janë 9 njësi administrative, pra kutit e 9 njësive administrative, jam bledhur këtu për të numëruar. Ne do të bëjmë një intervist me kryetarin e kësaj KZZ-e, Klevin Skrila, i cili do të na tregoj më shumë detaje. Përshëndetje, le të flasim fillimisht për rezultatin për këto 40 kuti numërimi. Jemi pavarësisht kryeson Erion Velia 7500 vota dhe Berin Kliçi 3000 vota. Si ka vijuar procesi, ka pasur problematika? Atëherë procesi ka vijuar normal, ka filluar në orën 11 natës dhe po ecim me ritme të mira për të kapur afatet e vendosura nga kryekomisioneri. Sot mbasdites në orën 8 do të nxjerrim rezultatin e kryetarit. Nuk e di nëse ka pasur ndonjë problematik me zbëzhguesve, numëruese në lidhje me ndonjë fletë të pavleshme, me ndonjë fletë që ka pasur shënime mbi të, janë hasur këto problematika në këtë KZZ? Problematika nuk ka pas fletë të pavleshme, ka pas janë gjatë pavleshme. Numëruesit kanë qenë konsensus, kanë marrë vendime për katse. Në një moment është dashë dyrë rajon ku kemi marrë vendim për ta nxjerrë fletën e vleshme të pavleshme, por deri tani kemi ecë normal dhe s'kemi pas probleme të tilla. Kur pritet të përfundojnë edhe numërimi i 52 kutive të tjera, deri në çfarë ore mendoni që do të kemi një rezultat final, le të themi, për këto 9 njësi administrative që po numërohen? Sot brenda orës 20 ne do nxjerrim rezultatin me kryetarin e Bashkisë Tiranë. Jo, e kisha fjalën për kutitë numërimi që ndodhen brenda kësaj qendre. Të tëra, edhe e këshili. Atëherë, besoj se deri pas nesër mbyllim dhe këshilin. Faleminderit. Faleminderit. Kjo pra është situata në Ertin në KZZ numër 30, ashtu si që tha dhe kryetari i kësaj KZZ-ja, nuk ka pasur ndonjë problematik të madhe përsa i përket ndonjë problematika apo ndonjë paqartësie që mund të ketë me zbëzhguesve të forcave të ndryshme politike. Deri tani janë numëruar 40 kuti, ku si që përmendi dhe vetë zoti Skrela, Erion Velia i kryeson, ndërkohë që duhet të presim ende për të pasur një rezultat final, pasi për këtë KZZ, ku janë 9 njësi administrative, kanë mbetur edhe 52 kuti të tjera për të numëruar. Mirë, faleminderit Enxhi Musaj për të gjitha këto informacione. Ne pas pak do të rikthehemi sërish zhurmimet e fundit përsa i përket Bashkisë Tiranës, kryeson me 55390 vota Erion Velia, pjesa kryesore e qytetit pothuajse ka përfunduar së numëruari dhe do të kemi pas pak artën dhe ku janë zonat në cilat në Tiranë pra pritet të hapen kutitë e votimit për të parë pra procesin e numërimit. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, që ndërri me ne do të rikthehemi sërish live edhe me informacionet e fundit.